Detajet e reja kanë dalë nga plagosja shtetasit Selam Ibrahimi një natë më parë në Shkodër. Mësohet se 60-vjeçari ka deklaruar se nuk ka asnjë dieni lidhur me plagosjen e tij dhe se nuk ka arritur që të dallojë automjetin. Ibrahimi tha se ka shpëtuar për mrekulli sepse në sekundat e fundit kur është qelluar, ka kthyer kokën dhe i ka shpëtuar atentatit duke mos e marr plumbin në kokë, por në pjesën e sipërme të fytyrës. 60-vjeçari ka qenë në këmbë pasi ishte ulur nga një pallat ku la mbesën e tij. Un sapo lash mbesën time tek një punonjës që është afër pizzerisë. Sapo jam ulur poshtë, më kanë qelluar. Kam shpëtuar për mrekulli sepse në atë moment jam kthyer dhe plumbi më kapi fytyrën, sepse ndryshe mund më kishin qelluar në kokë. Nuk kam arritur që të shoh asgjë, nuk kam asnjë problem askënd dhe nuk e di kush mund të jenë autorët. Po ashtu, nuk kam arritur që të shoh asnjë makinë apo mjet tjetër të autorëve. Nuk kam pasur asnjë kërcënim apo problem, ndaj nuk e kam idenë se kush më ka qelluar dhe për çfarë arsye. Mësohet të ketë thënë i plagosuri. Ndërkohë, sipas burimeve ndaj shtetasit Selam Ibrahimi është qelluar afro 10 herë me automatik Kalashnikov, por vetëm një plumbe ka kapur në pjesën e fytyrës. 60-vjeçari është nështruar një ndërhyrje dhe është jashtë rrezikut për jetën, por ndodhet nën kujdesin e mjekëve. Automjeti me cilin qelluan autorët, ende të paidentifikuar, erdhi nga zona e Parrucës në drejtim të Xhaviej dhe pasi qelluan me armë zjarri u larguan në drejtim të daljes së Shkodrës, ndërsa policia po gjurmon lëvizjet e automjetit që nuk është gjetur ende. Në Shkodër janë shoqëruar disa persona, ndërsa po zhvillohen të tjera kontrole nga forcat RNEA, që kanë vërritur çëmbrën pas plagosjes së 60-vjeçarit. Kontrollet janë zhvilluar në një banesë në fshatin Kuq të njësisë Gurizi, por edhe në disa zona të tjera ku policia mund të ketë informacione. Të shoqëruarit janë persona që mund të kenë dieni rreth ngjarjes, ndaj po merren në pyetje. Selam Ibrahimi është pronari një picerie në lagjën Xhabije ku ndodhi plagosja. Policia vijon hetimet për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje.